Po, faktikisht, Institutit Kombëtar i Shëndetit të Shëndetësisë Publike për çdo vaksin, jo vetëm për vaksinat që tani veç që kemi në kalendar, po dhe vaksinat që kanë qenë përpara, e bën një planifikim para prak me numrin e fëmijëve të cilët lindin në Kosovë, edhe në bazë të moshave, normalisht planifikon edhe dozat e vaksinës. Për sa i përket vaksinës kundër humbën papilloma virus dhe dy vaksinave tjera që tashmë i kemi në kalendar, Instituti Kombëtar bashkë me Ministrinë e Shëndetësisë fillimet e para ka qenë në vitin 2019, po për shkak të pandemisë ngecëm këto dy vite që faktikisht krejt shëndetësia u fokusu në menaxhime dhe në vaksinim kundër COVID-19, edhe më njëherë mbas qetësimit situatës me COVID-19 ne prap filluam me planifikimin edhe mundësinë për të siguruar dhe tri vaksina të domosdoshme, të cilat veç na si vend ishim faktikisht konsiderojmë që ishim me vonesë. Kështu që fillimisht është aprovu plani për Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike bashkë me Ministrinë e Shëndetësisë, ka qenë plani i vaksinimit 2022-2023, në të cilin plan janë paraqit edhe është përshkru edhe përfshirja tri vaksinave të reja në kalendar të reja në kund. Pas aprovimit e këti plani, me njëherë Komiteti Profesional Këllqyllus për Imunizim me rekomandimin e këti komiteti, është aprovu prej Ministrisë Shëndetësisë në prill të vitit 2023 kalendari i ri i vaksinimit me tri vaksinat e reja. Atëre, vaksinat janë vaksina kundër pneumokokut, vaksina kundër rotavirusit edhe vaksina kundër humbën papillomavirus. Tri vaksinat shumë të rëndësishme, dy vaksinat e para jepen në foshnjëri, do me thonë faktikisht vaksinimi aty të bëhet deri në moshën një vjeqare duhet më kry pneumovaksin me tri doza, rota i ka dy doza, ndërsa saj për këtë vaksinës kundër humbën papillomavirusit, është vaksin që jepet në moshën prej moshës 9 deri në 15 vjetë, si grup mosha që është vërtetu që efikasiteti i vaksinës edhe koha për ma e mirë është mu vaksinu fillimisht vajzat me këtë vaksin, por Kosova duke u bazuar në rekomandimin e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, rekomandimin e KPK-is që është Komiteti Profesional Këshillues për Imunizim dhe aprovim ministrit, për këtë vit ka vendosur që vaksina të jepet në moshën 12 vjeçare, respektivisht vajzat e klasës 6. A mund na tregoni nëse keni furnizim të mjaftueshëm pra me këto vaksina? Po, në paraprakisht kemi bërë edhe planifikimin edhe vajzat e kësaj grup moshe, edhe Ministria bazuar në kërkesën e institutit, Ministria Shëndetësisë ka siguruar dozat mjaftueshme që e mbulon këtë grup moshë. Është plan edhe mendojmë që shumë shpejt bashkë me Ministrinë e Shëndetësisë sigurojmë edhe doza shtesë për përfshirjen e një grup moshe më të gjerë që ka me qenë 13 deri në 15 vjet fillimisht, pastaj të shohim për grup mosha të tjera. Se dhe rekomandimi i OBSH-s është që vaksinimi prej 12 deri në 15 vjet është grup mosha që faktikisht për me pas sukses edhe me pas në të ardhme në përfitimet e kësaj vaksine, duhet më vaksinu kjo grupë moshë fillimisht. Një pëndoshta një pyet se kur pritet filloj kjo vaksinim, edhe se, më thonë, a pritet të funksionaj në kohadër të vaksinimit që bëhet në përshkolla? Po, unë tash më herë që kalendari i ri me tri vaksinat është aprovu në prill të 2023-es, edhe për të zbatuar ka filluar me dy vaksinat e para, me dy vaksinat që veç i përmenda, me pneumokok edhe rotavirus, në të torë të këti të vitit 2023. Saj përket atyre dy vaksinave që shka ka shkur në regullë dhe nuk diri me tani nga qendrat e mjekësisë familjare dhe njësitë e vaksinimit, nuk kemi pas as edhe një rast i cili ka refuzu ose ka hezitu për me marrë të vaksina. Ka shkut këthjesht, sikur me vaksinat e kalendarit, cilat i kemi pas me vite. Ndërsa, vaksina e HPV,
kundër human papilloma virus. Normalisht, Kosova e ka një traditë të mirë që fëmijet, moshat 6 dhe 7 vjetë që i përgasin klasës parë, edhe 12 vjeqarë, 12 dhe 13, klasës 6, shumica, me thonë, bi 95% e komunave vaksinojnë në shkolla. Për ata, HPV-ja, HPV-ja, kjo vaksin, është, nuk është prish kjo tradit, edhe normalisht edhe komunave kemi të ashtë e më smirë kryu stres, thjesht me fillu si pas planifikimit të tyre, që normalisht në semestrin e dytë, faktikisht i bie që dy javët prej një prillit veç mund njoftu shkollat, një shkurtit më falë, mund njoftu shkollat që ka mu kry vaksinimi, që që kanë bëhë dhe për para, sot është diçka e re, por njoftohen edhe për këtë vaksin që kanë vaksinu, edhe po mendojmë që diku mas dy javëshin e fundit të shkurtit me fillu me vaksinim në bazë planifikimit komunal, se jo gjithë Kosovën, nështë na gjithë Kosovën po, po me shkolla dhe varpi kapaciteteve që i kanë. Ok, cila është rëndësia e këtëre vaksinave, në shka për ta informuar edhe publikun edhe gjithë ata që janë të interesuar edhe po ashtu efikasiteti i tyre? Po, human papilloma virus është infekcioni më i shpesht faktikisht i viral i organeve riprodhuese, sidomos te femrat. Kjo vaksin, vaksina HPV, do të thonë shkak mbron diku rreth mbi 90% të kancereve të cilat shkaktohen nga ky virus. Pra, është një vaksin e cila prej 2006-ës veç ka e kanë pas, është lansu edhe ka qenë për përdorim. Jo ndiku 126 shtetet të botës që e kanë kalendar të regullë vaksinimit, është një ndër vaksinat më të testuara edhe më të provume, që të cilat jenë bërë edhe studime edhe pasi e ka dalë në treg, do me thonë pasi e ka dalë në përdorim, kështu që është vaksin shumë e sigurt edhe deri me tani, do të thonë prej 2006-s, nuk është identifiku ndonjë efekt anësor serioz, përveç efekteve anësore të pritshme, të leta, të cilat i kanë edhe vaksinat e tjera, një dhimbje krahut ose pak entje, një temperaturë e lehtë që mundet me qenë, një dhimbje koke që shumë e rallë, po mundet asë një efekt anësor tjetër, deri me tani nuk është identifikuar nga kjo vaksin. Thjesht, bërë, du me thonë, krahasohet me gjitha vaksinat që janë me vitet kalendar të vaksinimit. Mi po, sa janë afat gjate këto vaksina, du me thonë, për sa kohë të mbrojnë vajzat nga kjo smundje? Rekomandimet e fundit të OBSH-s që kanë në 2022, janë që vajzat prej moshës 9 deri në 14 vjet mund të marrin vetëm një dozë vaksinës, e cila nuk është nevojshme më të përsëritet. Gjithashtu edhe 15 deri në 20, prapo BSH-ja rekomandon një dozë të vaksinës dhe s'ka nevojë të përsëritet. Mbi këtë moshë, mbi moshën 21 vjet, sipas rekomandimeve të fundit të OBSH-s, japin dy doza që janë me diferencë minimalisht 6 muaj deri në 1 vit dhe s'ka nevojë asnjë vaksin tjetër të përsëritur, do të thonë një vaksin vajzat veç janë të mbrojtur nga ky virus. Instituti Kombëtar bashkë me Ministrinë e Shëndetësisë shumë herët në vitin 2023 me aprovimin e kalendarit të ri me tri vaksinat normalisht ka bërë një fushatë dhe njoftim qytetarëve përmes komunikatave të ndryshme, emisioneve nëpër televizion, radio, broshurave, shënimeve të konferencave të ndryshme, të ditëve të shënuara për shëndetësi që është përmendur dhe kjo vaksin, kështu që pe shoh që ditëve të fundit ose muajt të fundit kemi pas mjaft kërkesa, edhe duke u bazu këto, pe shoh që vërtet qytetarët janë të informuar. Ajo çka është mirë që të paktën ta kuptojnë qytetarët që fillimisht Ministria Shëndetësisë bashkë me institutin kanë siguruar vaksina vetëm për këtë grup moshë, do me thonë mbi këtë moshë, si pas kalendarit vaksinimit,
faktikisht nuk mund të vaksinohen për momentin, se planifikimi është bërë për klasët e 6-ta. Kështu që na qytetarët kanë me qenë të informuar në momentin që na kemi me pas dorë zhashtesë, edhe e kemi synim bashkë me Ministrinë e Shëndetësisë, Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike, që shumë shpejt sigurojmë dozat mjaftueshme për të vaksinuar komplet grup moshën deri në 15 vjetë.